Habsburgve, e cila dinasti de ndurher ju ka dalë në krah shqiptarve. Kanë qenë miq të afërt me neve dhe na kanë dalë shumë në ndihmë. Po ashtu, me mua në studio, pra është kontesha Walburg Habsburg Douglas, e cila është pra nga kjo perandori, është familje e kësaj perandorie kaq të madhe. Me neve në studio është po ashtu Lena Becker, presidente e Good Government Afesh, e cila po ashtu është me ne sot, dhe Aurora Piraku Erikson, kriminologe e cila jeton dhe vepron në Suedi. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studion tonë. Faleminderit shumë që jeni këtu sot. E falenderoj edhe profesorin Shoqërin Imani, i cili akoma vazhdon të jetë me neve dhe do të na ndihmojë me përkthimin. Kështu që zonja Aurora, po filloj me ju, nga se siç tham, atyre cilët janë larg vendlindjes, për herë ju re zemra për Kosovën. Andaj për herë keni pasur në zemër. Një herë siç thot populli, ëmbëlsirën do e lëm përfund me dy zonjat e nderuara të cilat i kam këtu sot në studio, konteshën, po ashtu edhe zonjen Lena. Andaj Aurora, sot cila është porosia juaj, të cilën e keni nga zemra për Kosovën? Kjo është një pyetje shumë emocionalisht e një vetën të lumtur. Është pyetje që është shumë e vleftë madhe, për arsye se e du Kosovën, edhe Kosovën shumë shqiptarë jemi larguar shumë herët, ama Kosova është në shpirtin tonë. Kosova është Kosovë edhe na jemi Kosovë. Për Kosovën kam dëshirë shkollimi të jetë nivelin më të lartin për çdo rini, për këtë popullin tonë. Për gratë, dëshira ime është të kenë mundësi punësimi, shkollimi, edhe çdo femër e Kosovës të ketë mundësi të jetoj një jetë lumtur, një jetë që është normale. Kam dëshirë si çdo person, pleqët, nëna tona, baba tona, të kanë një shëndetësi të mirë, një jetë mirë, për arsye se Kosova është me prind tonë. Nëse nuk e kanë prind jetën e mirë se kemi asne, edhe me këto fjalë po tham se çdo shqiptar si jetojnë a jashtë, sot është një ditë se je kemi pritë që shumë vite. Më lejoni me këtë rastin të ndëruar t'ju njoftoj në pika të shkurtra me atë se çfarë Aurorën e ka përcjellë gjatë gjithë jetës, cilat janë të arritura saj në Suedi dhe sa ne duhet krenohemi për të. Me kontributin dhe angazhimin e saj në vite në këtë grupim politik edhe në radhët e grave socialdemokrate, Aurora ka arritur tashmë majat e përfaqësimit politik, krahas punës aktive në disa institucione dhe agjenci të ndryshme shtetërore, si zyra për punësim dhe integrim, polici e të tjerë. Zonja Aurora nuk e ka ndërprer për asnjë moment punën për ngritjen e saj akademike dhe profesionale. Në fillim ka studiuar për psikologji në Universitetin e Malardalnes, ku më pas ka përfunduar dhe magjistraturën. Më pas në këtë universitet ka studiuar në Fakultetin për Udhëheqje, ku gjithashtu ka marrë titullin magjistër i leadershipit. Më pas Aurora ka përfunduar dhe Fakultetin e Kriminologjisë me titull master të Universitetit të Stockholmit, si dhe është certifikuar në degën e psikoterapisë, shkolla e parë. Aktualisht është duke vazhduar shkollën e dytë. E bëra një profil të shkurtër me qëllim që t'ju informoj shikuesve në lidhje me atë se çfarë ju posedoni në veten tuaj. Kontesha Walburg na ka nderuar me prezencën e saj në këtë ditë madhe, në këtë ditë feste, siç e përmendëm edhe më herët, është njëra prej anëtarëve të familjes më të vjetër të Habsburgve, njërës ndër perandoritë më të njohura në Europë, dhe do dëshiroj të di mendimin e juaj për Kosovën, me që për herë keni qenë pranë neve dhe jeni mike e afërt jona. So you are very honored that you are here in Kosovo, and we are very much interested the meaning of your coming in Kosovo. Well, I can tell you I'm very honored as well that I can be for this 10th anniversary here in Kosovo. As you perhaps know, my father was a very good friend of President Rugova, so my father was here during the process of independence. Po thotë që është shumë e lumtur që këtu, me që lidhjet e familjes saj me Kosovën janë që nga koha e presidentit Ibrahim Rugova. And for me, it's sort of, I got from the smallest infancy, I sort of got by my father instilled the love to your country. Tha që kur ka qenë shumë e re, ajo gjithmonë ka kuptuar që babai i saj gjithmonë ka qenë interesuar për vendin tonë. And therefore, during my whole professional life, I tried to do everything that I could to help this fantastic country. Tha, për krejt jetën e saj profesionale, gjithmonë ka menduar se si mund t'i ndihmoj vendeve të tjera.
I have been 8 years in the Swedish parliament, and there I worked very much for the quick EU enlargement. Po, ka punuar për 8 vjet në parlamentin dhe gjithmonë ka menduar për çështje që mund të servohen edhe në Unionin Evropian. And when I left parliament, I decided now I have more time to work for the aims I really believe in. Po, thatë, ka kohë që e kalon parlamentin me që është pensionuar dhe tash ka shumë më tepër kohë për të mendoj për ndihmat e saj. Në qarqet në për cilat ju sileni, më intereson të di çfarë ratingu ka Kosova, sa është prezente Kosova në Europë, sa flitet për Kosovën, me që konsideroj se keni kohë dhe të hulumtoni edhe për këto gjëra. So she says that she is very much interested about the writing that Kosovo has, that you have connections with other colleagues from Europe, and they are interested to know what is the meaning of Kosovo now, what they think about Kosovo. Well, I mean, obviously I mainly meet people who like Kosovo as much as I do, and everybody is interested in seeing the European Union furthered, and I mean Kosovo is one of the very important parts in this. Po, po thosë se kjo zakonisht takon njerëz të cilët janë të interesuar për Kosovën dhe ata gjithmonë me ta ajo shoqërohet, sepse ata mendojnë, domethënë se si të ndihmohet Kosova. I mean, I must say, I'm very proud to think of such a young country which has achieved so much in the last 10 years. Thotë kjo është shumë është krenare të kuptoj që ky vend i cili për 10 vjet ka arrit aq shumë. Faleminderit shumë për këto fjalë mira. Edhe neve na bëhet qefi kur miqt i kemi pranë në rastin e festave, po japim hapësirë edhe zonjës Lena Bakër, presidente e Good Government Affairs, duke parë dimenzionin e saj të shumtë, të inkuadruar në për shumë sfera politike, ekonomike në vendet përreth nesh na intereson të marrim edhe mendimin e saj për ratingun e Kosovës, prezencën e Kosovës në vendet përreth, sa flitet për Kosovën dhe si e sheh ajo statusin e Kosovës sot. So as you are engaged very much, in this field, so we are interested to know what do you think about Kosovo and your colleagues that you meet every time. To start with, I have to say you have a totally fantastic country. I love it. It's the second time I'm here. I was here around 4 months ago together with Aurora, and we met the Deputy Prime Minister. But it came directly to my heart. I think that you have a really fine country with people with a lot of peace in their heart, and you have really created a lot during the 10 years as well. Po thotë që është shumë e Kosovën, është shumë krenare me Kosovën, edhe qenë ka era 2 që ka ardhur në Kosovë, ka qenë para disa muajsh, dhe mendon që me të vërtet vendi juaj, populli juaj është me të vërtet në kuptimin e fjalës shumë i mirë, dhe kjo ka kënaqësinë që mund të jep një kontribut në këtë drejtim. I have been working a lot international the last 15 years. I was, for one example, president for the chief economist on the highest level in Europe, and was as a think tank to governments, and also being enforcement director in Sweden, a charge for the task force for Greece. So I've been working a lot with governments and how to create development and growth. And we can see that in Balkan right now, Kosovo is the country who have the fastest growth. Of course, for a lower level, but you have done a lot of efforts already, but now I think it's time to take the next step for the country. Po, thotë ajo gjithmonë, thotë është në këto qarqe të cilat janë, domethënë të fuqishme për ndihmë, prandaj është e angazhuar shumë dhe mendon që shtetet çfarë janë të Ballkanit, po sidomos për Kosovën ka nevojë, janë bërë përparime të mëdha, mirë, po ka nevojë tash e tutje ta marrin një zhvillim edhe më të madh. Unë pikërisht tek çështja e arriturave dhe përparimet do të ndalem tani, me që në rastin e jubileve, në rastin e festave flitet për gjëra të tilla. Andaj Aurora do të nisi me juve, cili është mendimi juaj sa i përket të arriturave që ka vendi ynë dhe ato të cilat përmenden edhe jashtë Kosovës? Si shta dhe Valburga dhe Lena, na jemi këtu për një detyrë, për me ndihmu Kosovës, edhe si Valburga ka thonë si tash është koha për me kryu në amanetin se ka la baba i vetë oto, edhe Lena, kjo ju e veç ndëgjut çfarë fuqie ka internacionale dhe çfarë fuqie ka në Suedi, edhe kanë marrë një vendim për me ardhë me bën ndryshime përmirësime për Kosovën, për arsye se Kosova i kemi 10 vjetë, është shtet i ri, po jemi populli më i vjetër në Ballkan,
jemi një popull se na dojnë vendet tjera, sidomos Skandinavia. E kemi një kulturë të pastër, kemi rini si kanë marrë pozita të larta, kemi kulturën shumë të pastër. Edhe çka mu ma merr mendja se na të Kosovës duhet mi leju ekspertat për me na drejtu rrugën, për arsye se 10 vjet po jemi zhvillu, kemi persona si kur dhurata se është ambasadore, si është një person i but, një person si është shumë i pëlqym në shtete tjera, ama do të me pas pak kujdes për kur ti dërgojna jashtë personat se reprezentojnë Kosovën, për mi dërgu personat që kanë shkollimin e lartë, se kanë kulturën tonë, se e kemi në Kosovë, për me tregu kush jemi na, për arsye se na jemi populli më i mirë në Evropë. Edhe kjo na do të me vazhdu me ka krenar, edhe me majtë këta, po bashkëpunimi, ndima për shtetëve tjera do të me marë, me knatësi, edhe do të mi leju këta, për shembull me na dhonë mendimet e veta. Edhe Kontesha, edhe zonja Lena që i kemi këtu në studio, janë personat të cilët e njohin afërsisht situatën dhe zhvillimet të cilat ka kaluar vendi ynë me që kanë qenë shumë afër nesh, sidomos Kontesha dhe familja e saj perandoria, cilën prej nga edhe ajo e vjen. Më intereson po të njëjtën pyetje t'ju di për të arriturat e Kosovës, ndoshta edhe për hapat konkret të cilat to do të ndërmarrin për të ndihmuar vendin tonë dhe për të çuar përpara. Yeah, the question is that she's interested about your opinion about the development of Kosovo and what are what you will undertake, to continue to help Kosovo in this direction. We have had a lot of meetings during these days, and not only meetings, we have visited a lot of mayors. We have been to the organization for the women and children who was raped during the war. I have to say there's been a lot of feelings during the days. In the heart, we can understand a little bit what the country has been through. I would like to say one key issue that you need to do, it is education. Education's reform. You have actually a country with a lot of young people, and you have to create a future for them, a very good future with the good skills and jobs, of course, or if they want to create companies. That is one key issue. I think also that you need to work much more with the healthcare sector, because people want to have a good taken care of course. Po, këta, dhe më thonë, kanë me pas ende takime, për me nivellet më të larta, dhe ajo çështja më kryesore që kanë dëshirë ta trajtojnë këto është edukimi, arsimi, që është çështje shumë e rëndësishme për secilin vend. Edhe do të marrin këtë drejtim, ata do të marrin edhe, domethënë, hapa në që të arrihen, po të ngritet niveli arsimor. Domethënë, me që Kosova ka shumë njerëz të ri, domethënë ka nevojë për shkollimin e tyre, që ata mandej ta marrin e durt e tyre të ardhmen e këtij vendi. Po ashtu dhe Kontesha me siguri ka planet dhe objektivat e saja për të folur për zhvillimin e vendit tonë. So she is asking you, you have also your objectives, your plans, what you are going to do and to help Kosovo. Yes, well, I can tell you. I mean, I think it's very interesting when you look through the agenda by the European Commission. There are many things where you can take out things what have to be done, and I think it's very impressive. And right now, the European Union is opening up the door as much as they can for Kosovo to come closer to the European Union. And now Kosovo has to put its foot into the door so that it won't close again. Po, pra është çështja që Kosova duhet të arrijë ato nivele për të që Evropa mos t'i mbyll dyert edhe një herë ndaj Kosovës. Prandaj kjo është me rëndësi që shansa për të bërë anëtare të integrohet në Unionin Evropian nuk duhet të humbet. Ky është sugjerimi juaj që keni për Kosovën që të ecin përpara këtyre vendeve të zhvilluara? This is your suggestion that you are, telling us to be able to go with the other European countries. Well, I think this is the most important sort of aim for the future. And I know it sounds a bit sort of absurd. You say, well, we have now worked for 10 years, and how far have we come? But you always have to put the aim a little bit higher than you can reach, then you grow. And I want Kosovo to grow.
Po, pra, dhe me thonë, ambicjet tona duhet të qenë më të mëdha, jo të vogla, po të jenë që të bëjnë sa më të arritshme, prandaj edhe unë kam dëshirë që Kosova t'i arrijë ato nivele, ato objektive. E njëjta pyetje do të shkojnë edhe për zonën Vena, që të na jap ndonjë sugjerim të saj se si duhet vendi ynë të ecë përpara karshi vendeve të So the same question for you, that you will give your opinion that in which way our country is going to make this progress. Yeah. I think that you have a totally clear agenda and suggestion from the Commission. Around 93% of the inhabitants in Kosovo wants to join EU. Follow the report. I think it's very important to do what they want to do that, but you need to feel this in your heart, because the report is not just, a suggestion. This has to be in your own heart. Every inhabitant in Kosovo have to feel they want to be a part of it. And I think that if you join EU, it will create totally different opportunities for Kosovo. I feel that the world needs much more of Kosovo, and Kosovo needs much more of the world. Po pra, do thot arritjet më të mëdha do të jenë për Kosovën, nëse ne, do të thonë, do të angazhohemi nivelet e duhura, çfarë janë obligimet për të bërë antare e Unionit Evropian, dhe me atë rast Kosova të t'i arrijë opsionet më të mëdha dhe mundësitë më të mëdha, dhe kjo është shumë e rëndësishme për Kosovën. Po pra, Aurora do të përfundoja po me këtë pyetje dhe me juve, çfarë sugjeroni duke pasur në konsiderat se ju jeni në çarçe shumë të rëndësishme në Suedi, po ashtu edhe njëni zhvillimet e vendeve përreth, vendeve të zhvilluara, duke qenë lidere, duke qenë në postet shumë të rëndësishme. Andaj na sugjeroni për vendin ton ndonjë fjalë dhe mendimin e juaj se si t'jemi edhe ne krah vendeve të zhvilluara. Unë këtë e kumba, për 10 vjetorin e Kosovës, për çdo ditë për Kosovën, na shqiptarë si jetojnë a jashtë e kemi për detyrë për me pas kontaktet me njerëz si kanë fuqi për me bëj përmirësim ndryshim, si kanë lidhje me vende tjera, si kanë lidhje me Evropë, si kanë lidhje me persona si vendosin. Në vende si mundet si na ndihmon neve Kosovën për me hinë në Evropë. Këtu janë 2 persona me vleft, i kemi edhe 4 persona tjerë si jemi në grup, si bashkëpunojna për zhvillimin e Kosovës. Këtë tashti kemi takimet të larta me ministra, me presidentin, për me cekna çka mundën këta me bë për neve. Për arsye se bashkëpunimi është shumë rëndësi, po edhe lidhja mes tyne, kontakti si tash si e kanë këta, si kanë ardhur vetëm në Kosovë për me për mi taku personat si janë për shembull dje taku dhuratën, taku ministrin e ekonomisë, taku ministra ndryshëm, është më rëndësi për arsye se lidhen kontaktet edhe i kemi na direkt derën qel për në Evropë. Edhe kjo është detyre jemja personale për me menu çdo minutë, çdo sekond për Kosovën. T'jesh një urlidhse, them. Ashtu. Faleminderit shumë, Aurora, faleminderit shumë, Zonja Lena, faleminderit Kontesh që na ke nderuar me prezencën tuaj sot, me rastin e këtij jubileu 10 vjeçarit të shtetit ton pavarur Kosovës. Faleminderit shumë, profesor, për prezencën tuaj dhe që na ndihmove. So they are very grateful to you that you came here today, and they wish you all the best. Well, thank you very much. We wish you all the best and your country. And many thanks, Professor, that you were to have a professor as a translator is the best we could wish. Faleminderit, po thotë që po normal edhe ata, do të thonë, na urojnë neve gjitha të mira dhe thonë që më falenderoj që edhe unë qellova këtu. Edhe faleminderit shumë. Faleminderit shumë, suksese, uroj të kaloni shumë mirë sot me festën e pavarësisë dhe do t'i bashkangjitin e mira qytetarëve të cilët kanë për me festu sot. E ne miq të nderuar në këtë studio të hapur do të vazhdojmë edhe më tej të jemi bashkë me juve, derisa do të kalojmë në momente të tjera ku për pak çaste do të kemi edhe linje direkte nga kryeqyteti, ku planifikojmë të realizojmë një lidhje live me zëvendësministrin e Ministrisë së Forcës së Armatosur Kosovës, Burim Ramadani, ku bisedet do të zhvilloj kolegu Robert Bojaj. Derisa do të kemi mundësi për realizimin e kësaj linje, ne do të vazhdojmë shoqërohemi me pak muzikë. Drejtat, barabar me juve të arrit, mirë me neve, nuk ka me thonë veç kanë me në
ground forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces. Barteni këtë rrethim tek brezat e tjerë.